non ho padroni, non ho padroni, non vorrei stare. Don Giovanni rikthehet në teatrin e operas dhe baletit, e megjithatë në një koncept të ri regjizorial, teatri ka preferuar ta quaj këtë opera një premier. Regjia i është besuar një artist italian, Mariano Bauduinit, i cili u shpreh se një teatr me pak fonde si ai i Tiranës ka nevojë për shumë pasion. E in teatro, ecco, è possibile sperimentare la fusione di linguaggi antichi e moderni. Kam gjetur aprovim në shumë koncepte regjizoriale, që kam dashur të sjell për publikun shqiptar. Do të shihni diçka, një Don Giovanni ndryshe në këtë teatr. Nuk do të mungojnë kori dhe artistë si Eva Golemi, Armando Likaj dhe Ulpiana Aliaj. Orkestra Simfonike e Teatrit të Operas dhe Baletit do të dirigjohet nga Paolo Carbone, i cili vërim për herë të dytë në Tiranë. Jo, dalla prima prova in fase. Bashkëpunimi i parë me Teatrin e Operas dhe Baletit në Tiranë dhe artistët e këtij institucioni ka qenë mjaft i mirë. Për të u riktheva sërish, por këtë herë dy aktet e operas së Mozartit do të sjellin sa më afër frymës së tij. Po kujdesem shumë që të mos të ngjajë si Verdi. Premiera e Don Giovanni do të jetë vënën më 14 shtator. Por shfaqja do të vijojë përgjatë gjithë javës në datat 16, 18 dhe 27.